Nga heshtja në Supernov, pas 6 muajve stuhish, shërimi, amësie dhe rindërtimi, jam kthyer, më e fortë se kur, drejt për drejt, me orkestrën filharmonike, më e zhurmshme, më e ndritshme dhe më e madhe se kur. Është pikërisht ky mesazhi që artistja e vetme, e cilësuar si kingu i skenës Dafina Zeqiri Gjergji, ka bërë ku ka njoftuar për koncertin e saj që do të mbaj më datën 25 dhjetor në skenën 1 tetori në Prishtinë, një dhuratë kjo që vjen për të gjithë ata që janë adhurues që e dëgjojnë dhe e kanë pritur pas kaq shumë kohësh mungese në treg Dafinën, edhe pse për hir të vërtetës ka qenë aktive si para lindjes të birit Daskan, ajo publikoi projektin Inshallah, edhe pastaj pasi e solli në jetë disa javë më pas solli tjetër projekt, por tani me këtë koncert, por edhe me 3 publikime që do të ketë në këto javë, padyshim është rikthimi më i bukur e një prej artistëve që me mungesën e saj tregoi se sa e vakët mund të jetë skena, tregoi se sa bosh mund të ndjemi me një artiste që jemi mësuar që të bëj balada që të na preki shpirtin, që të ketë një ritëm në çdo këngë të saj për të na sjellë një lloj energjie siç ajo vetëm e bën, por edhe me këngë që vetëm Dafina Zeqiri i bën, ku ka një lloj mbështetje të fuqishme, ku të jep forcë, siç është kënga Duro, që është një harmonizim dhe një forcë e brendshme për të gjithë ata që gjenden nëpër sfida, nëpër hendeqe apo dhe në pengesa të forta të një jete që mund t'i kenë krahët e kthyer nga të tjerët. Është artistja Dafina Zeqiri që i ka bërë këtë këngë, edhe do të vi me koncertin e saj që për 24 orë u bë sold out të gjitha biletat dhe duhet patjetër që të vi me një koncert, do të vi për në pranverën e 2026-s. Dhe sa i takon koncertit Supernova që të mbahet si që ceka në datën 25 dhjetor në skenë me Dafinën, ajo do të jetë e vetme, do të interpretoj të gjitha këngët e saj më të mira me mbi 100 muzikantë të filharmonisë, edhe padyshim që ky është një tjetër zhvillim. E gjithë skena do të jetë kompozuar e tillë për t'u lënë hapësirë të gjithë atyre që kanë prerë biletat apo që kanë dëshirën e madhe për të shijuar performancat e Dafinës që do të vinë në një tjetër mënyrë, në një tjetër qasje. Kjo do të jetë hera e parë që një artiste si Dafina Zeqiri do të mbajë një koncert recital të vetin pas kaq shumë vitesh prodhimtari të qenurit king i skenës dhe të sjellërit projekte shumë të forta goditse, siç e ceka R&B, balad, pop, kudo, çdo që Dafina bën kthehet padyshim në hit dhe publiku e përthith në mënyrë të menjëhershme. Këto janë detaje që doja të ndaja me ju në këtë gojtmi letit, ku për herë të parë do të kemi 100 muzikantë të filharmonisë së Shqipërisë dhe të Kosovës që do të jenë me Dafinën në skenë, duke e bërë atë natë që besoj do të jetë më e veçantë dhe më unikja në mënyrën se si do të përçohet dhe si është menduar organizimi, e kam fjalën për mënyrën artistike, si do të dalë Dafina, besoj do të jetë një nga eventet që do të mbahet mend shumë gjatë dhe do të kthehet si një lloj shembulli edhe për artistët e tjerë që do duan të kopjojnë siç kopjojnë her pas here Dafinën me projektet që ajo lançon. Vendimi për të qenë vetëm Dafina në skenë shikoj si goditse edhe nga vetë emri i koncertit Supernova për të treguar edhe një herë tjetër për të 100 herë se kush është Dafina, një nga artistet më ikonike të gjalla, dhe me mungesën e saj tregoi siç e ceka një boshllëk që la në muzikë, ky rikthimi i saj po pritet me padurim. Ai do të lançojë nesër këngën e parë të rikthimit ku shkova atë natë që po pritet me kuriozti të madhe dhe me padurim për të gjithë ata që adhurojnë dhe duan muzikën e Dafinës, por nga ana tjetër do të ketë edhe 2 projekte të tjera solo dhe duhet të cek për një featuring që është bërë virale këto 24 orët e fundit me një nga artistët e Kosovës që nuk është origjinali që do dalë, pasi Dafina nuk do të vinë në bashkëpunim me Feron, thjesht ka qenë një demo, një ide e fillestare që kanë pasur, por projekti do të vi vetëm nga Dafina, është këngë e saj dhe është gabim që është lançuar. Besoj që është një lloj goditje që duan të marrin vëmendje dhe duan të përfitojmë
në një kohë ku Dafina po rikthehet do të ketë koncertin dhe nuk është e hishme që bëjnë të tilla situata, por siç e përmenda edhe në emision ku isha sot në Kosova Today, Dafina është kingu dhe nuk ka nevojë për skandale, nuk ka nevojë për emra të tjerë për të rikthyer apo për të qenë on top, se ajo është unike dhe e vetmja në mënyrë dhe në qasin se si është në tregun tonë dhe sa i takon bashkëpunimit, ajo ka treguar që do të vi në bashkëpunim me një nga artistët më të mëdhej këtu nga Shqipëria, por ende pas zbuluar se kush është, padyshim që projekti do të publikohet përpara koncertit, përpara datës 25 dhjetor, një tjetër dhuratë me gjithë kësaj shporte të fundvitit që Dafina përbën për jo vetëm për ata që e duan, por për të gjithë njerëzit që shijojnë muzikën e mirë që Dafina bën në të gjitha zhanrat apo në të gjitha qarqet, mënyrat që ajo ka lëvruar dhe ka treguar që është diva e skenës, një artiste që ka një lloj empatie shumë të mirë për situata ku reagon edhe në situata të vështira të problemeve sociale apo dhe të situatave të ndryshme që ka publiku, e duke mbetur në të gjithë këtë vorbullën e vëmendjes që padyshim të merituar që ka marrë Dafina, e kemi diskutuar dhe në verë ku ajo ka munguar, ka qenë prezente, ku është ndjerë mungesa e saj, kemi folur shpeshherë në emisione, dhe ja ku jemi sot me një Dafin që do të rikthehet me një koncert që do të shënoj, besoj, një tjetër rokat të estradës tonë, diçka që nuk është parë më parë, diçka që do të bëroj nga shpirti, do të ma gjepë të gjithë ata që do të jenë aty brenda në sallë, por besoj edhe jashtë sallës, do të ketë shumë prej atyre që nuk kanë siguruar biletën për shkak se edhe vendet janë ato që janë, edhe pse po bëhet një punë për të lërë më shumë hapësirë, pasi kërkesa është e jashtëzakonshme për ta ndjekur supernovën e Dafinës me 25 dhjetor në skenën 1 tetori në Prishtinë. Dhe nga ana tjetër, puna e pandalshme e Dafinës e ka treguar gjithmonë që ajo është një nga artistet e rralla dhe të vetme që ne kemi, që është punëtore, që nuk bën skandale me jetën e saj dhe që do të vi padyshim me mega koncertin Supernova, por edhe me të gjitha këto projektet që do të vi lancimi i parë nesër, do të marrë gjeps publikun. Mirë se u riktheve kingu i skenës Dafina Gjergji. Mirë se u riktheve në skenë Dafina Zeqiri Gjergji.